Lapi dhe Drita takon sot në stadiumin Zahir Bajaziti në Podujev. Dueli. Goldit janë nga Krasniqi. Jo. 38 minuta loj. Katër veta në barikadë. Selmani jashtë. Ska ndryshim, ska ndryshim të rezultatit. Dhe goditja nga distanca e plogë është kjo, me qda të pa përshtash me portierin. Gashjani dhe u vu, gashi goli sa lete kalon. Gashjani! Dhe që dyqme se si nuk shkoj veç vetë. Nuk do të ketë kohë më për asgjë, 0-0 është rezultati pjesës së parë. Ta shohim mundësinë e Llapit tani. Bokor pasimi në krahun e djathtë këtu. Rast ideal dhe ky ishte ndoshta edhe rasti më i mirë përkundër faktit që Bafti ju nuk arriti të plasonte goditjen fare. Hasani goditja tani nga Blen Bafti ju dhe jo, nuk e don. Bëje pak sa mbrojtja e Dritës krejt në fund të ndeshjes. Në anën tjetër është Ilias Azulfiu. Krasniqi, goditja nga Krasniqi, larg shumë në minutën e 92. Aksioni fundit, Amaz Bekov, bukur pasimi aty, dhe tani Bafti ju 1-0! Rosti por, ideal krejt në fund, nuk e kam të qartë, se si Drita e lejoj të ndodhë një gjë e tillë. Por më duket se u raskapitën në total lojtarët në fund nga kjo kohë e vështirë për të luajtur loja futbolit dhe Blendë Bafti u realizon kundërisht skuadrës së ti në sekundën e fundit. Nuk do të mund të besoj një skuadra e Dritës se që ka ndodhi në qastet e fundit të ndeshjes. 1-0 Baftiu për 3 pikë të rëndësishme të skuadrës e Llapit.